Nëse përpara duhej të kërkoje manualisht për të gjetur një dokument në e-Albania, tashmë Ministria e Shtetit për Inteligjencën Artificiale, Diella, e gjeneron brenda pak sekondash dokumentin e nevojitur. Kjo është procedura e re me Diellën të integruar në platformën qeveritare të ndërveprimit. Pasi kyçesh ose logohesh në rrjetet të dhënat personale, në vend që të kërkosh shërbimet, klikon te asistenti virtual. Për shembull, nëse kërkon Diellës një certifikat personale, ajo e gjeneron menjëherë dhe dokumenti është gati për shkarkim. Referuar fjalës së kryeministrit Rama në Asamblenë e Partisë Socialiste, Diella deri më tani ka ofruar 972.000 shërbime dhe 36.600 dokumenta me vulë digjitale për shqiptarët brenda dhe jashtë kufive. Të shërbejë si asistente virtuale në platformën e-Albania është vetëm një nga rolet e Ministrisë së Shtetit për Inteligjencën Artificiale. Një tjetër rol është ai i prokurimeve publike. Kreu i qeverisë shqiptare e ka bërë të qartë se tenderat dhe prokurimet publike janë jashtë varësisë së ministrive dhe në përgjegjësi ose kompetencë të ministres Diella. Për prokurimet publike, përpara shpalljes hire në Agjencinë e Prokurimit Publik dhe pasi ofertuesit aplikonin, bëhej përsëdhja nga grupet e interesit. Edhe pse ende nuk ka shumë detaje se si do të ndërlidhet Ministria e Shtetit për Inteligjencën Artificiale me tenderimin, sipas kryeministrit Rama, 95% e të gjitha procedurave të prokurimit do të kryhen nga inteligjenca artificiale, duke eliminuar ndërhyrjen e administratës publike në vlerësimin e ofertave. Përjashtim do të bëjë vetëm në shkrimi final nga një zyrtar i autorizuar. Krijimi i Diellës, sipas kryeministrit Rama, është për të sjellë një model të pakorruptueshëm në vend. Shumë kanë shprehur kurreshtin për të ditur edhe kush fshihet pas imazhit të ministres virtuale, e cila në fakt është aktoreja Anila Bisha, veshur me kostum popullor të zonës së Zadrimës. Po ju, çfarë mendoni për Diellën?